student që trajtohet të përgdhelet në momentin që i sulet policisë shtetit. Po ti vesh pra ligji pret një lloj për gjithë ambasadorin, vjen shumë keq, gjithsesi mendoni ndryshe. Po kjo si ka bërë gjiron e botës, më kanë dalë kryeministrat e botës kanë protestuar. Sanader ku është arrestuar dhe si është arrestuar? E më një rast që e ka ndaluar në kufirin me Vjenën, jo midis vendit të Slovenisë dhe atë, po jo as me kapuçë. Partia Liris pretendon që janë njerëz që veprojnë me banda kriminale në këtë vend që janë identifikuar. Jemi për të narrativën e kanë arrestuar në mënyrë të paligjshme, apo proporcionale presidentin e kërkuar që mos ndërry, po me që është rasti që na prek direkt edhe më falni. Ty, kur ka qenë rasti i dorëzimit ati që kërkoje nga Interpoli, Balili, mos e nga Troje, gjitha vajti drejtori përgjithshëm i policisë së mori, e nuk e ndërtoni as pak Klement Balili. Pa, bre, në vitin 2019 e skortuar nga Ardi Veliu. Duket, Rama ka qenë. Procedura dyta, nuk është shkelur ambasador me Ilir Meta. Shofer taksi ishte. E. Drejtori për gjithë policisë së shtetit ishte ai që ju e quani shoqëtar. Kodi i procedurës penale, jo nuk janë, un kam jam konsultuar me jurist se un tishte për mua nuk flisja mbi atë që un s'marr vesh, por sonte jemi politikisht juridikisht e kemi konsultuar edhe para zotit Kalimaj. Ajo që po thoni ju vetëm ka vetëm një gjë, domethënë që je legjitim ta gjykosh si duash atë arrestimin. Me sy të qoftë me sy të publikut, qoftë me syrin analistit, qoftë me syrin e reporterit e kështu. Ka një problem. Hyrin e gazetar, njësoj si un, si Iliri, faktet duhet marrë duhen shikuar në lidhje njëra me tjetrën. Në qoftë se ne flasim për gjysmën e faktit dhe gjykojmë gjithë ngjarjen për gjysmën e faktit, shanset janë që të gabojmë. Cili është fakti përjashtimor në këtë rast? Çfarë përmbeturi është konteksti zotërisë? Në rast është, duke mos gjykuar fare për mënyrën e sjelljes së policisë, po e lëm në një aspekt tjetër. Zoti Meta ka kërkuar urdhrin e ndalimit. Çfarë është shumë logjike ta bëjë këtë gjë? Absolutisht. Dhe urdhri i ndalimit nuk i është dhënë. Urdhri. Nuk po flas që i është thënë, i e ndaluar në emër të policisë së shtetit, në emër të popullit, unë se si i thuhet në tilla raste. Por nuk i është dhënë ajo, fleta. Po pra, po. Kjo është detyrim ligjor. Në momentin e shoqërisë ka një faj policia, ka një faj policia mik. Ka një faj policia që ato forcat operacionale kanë qenë me kamera sigurie. Ato kamera duhet dalë. Po, kjo këto janë për policinë. Nuk janë për dalin dhe për publikun. Nuk janë për zotin Meta. Jo, duhet dalin dhe për publikun. Zoti Meta nuk e ka për detyrë të thotë që, shikoj, me që ju po vini këtu, që jeni dhe policë, po do të më jepni këtë letër. Nga policia më thon të kundërtën. Më thon që i është thënë zoti Ilir Metaj, jemi policia, forca operacionale e policisë shtetit, ja ku është vendimi i gjykatës që ky është, ju lutem vini me dosh momenti i parë. Ky është momenti i parë. Ky momenti i parë. Nëse ai ka dhënë Oqen, o Maskarenjo, Çaketi Edi Ramës, po prap. Edhe është kapur nga Sedinia, ka kapur dhe shoferi. Edhe pastaj është marrë. Nuk është dhënë letra. Nuk është dhënë letra. Pjesa e dytë pastaj është që nuk përmendet fare, është që oficeri i policisë që lëm në shput në kokë. Atë është kjo është e dënueshme. Absolut tepërt. Patjetër. E treta pastaj që nuk thuhet ose nuk ashtu është që autoritet ka një zyrë në Ministrinë e Brendshme që i shqyrton të raste. AMP-ja. Shtetit e policisë. AMP-ja. Dhe deri tani, për sa kohë ajo nuk ka filluar, ose nuk pak të nuk ka lajmëruar, do të thotë se ajo nuk e ka ndërmend. Asi e ti për trupën efektive të cilët kanë bërë ndërhyrje. Dhe unë mendoj se pavarësisht këndvështrimit të ministrit për këtë gjë, pavarësisht këndvështrimit të atyre që mbështesin Metën për këtë gjë, dhe atyre që janë gëzuar nga kjo forma arrestimi e Metës, detyra AMP-s është të shpjegoj, të thotë si ka ndodhur kjo ngjarje? Po këtu jam dakord. Edhe nëse këtë urdhër e ka dhënë ministri i Brendshëm që të merret me forcë, edhe nëse ka kërkuar kryeministrit të merren me forcë, edhe nëse kanë kërkuar ndërkombëtarët që mbështesin SPAK-un, që merreni me forcë. Po ja është agjenci që do duhet kishte nisur një hetim zotëreza. Vetëm nëse Ilir Metaj do duhet kishte nisur një hetim dhe të bëhet transparent. Nëse Ilir Metaj do ju thoshte atyre të operacionales, djema, mos u shqetësoni, po vi vetë. Do e se bëri më, po nuk e bëri. Po pra, do e merrte njëri me dhunë, pra Edi Rama. Tani ne mund të supozojmë keq. Ne mund të supozojmë 100 gjëra. Edhe po i thon ata merre me dhunë, nëse ai sillet si njëri normal. Ne mund të supozojmë 100 gjëra aty, 100 në njëra se si mund të ishte vepruar. Ne do të nxjerrim video. Do të nxjerrim video jam dakord. Fakti është, kaq. Nëse do të bëhet transparent tani pas gjithë këtij debati unë mendoj që është nevoja të dalë nga fakti. Po jam këtu pajtohemi. Ambasador? Po. Për të saksuar, sepse e kam thënë gjithë këto net për shkak të informacioneve të marra për 40 minuta, presidenti Meta kishte njoftuar një komunikim me mediat në orën 14. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 13:15 minuta në Mosgaboj. Edhe mua më ka marrë gazetar të është na ka lajmëruar për konferencë shtypi, po marrim informacion sikur është ndaluar. Ku është ndaluar?
afër kaza Italisë. Po ç'i pun atje? Sa i nuk ka refuzuar asnjëherë që të vej të bashkëpunojë, kanë thirrur gjithë